Ardit Gjebrea kopjoi live Arbana Osmanin. Ja si reagon ajo. Festivali i këngës dhe Big Brother VIP mbrëm kishin një lidhje direkte. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Kjo për shkak se vëlla i madh kishë organizuar surprizën e veçantë për Beatrix Ramosaj. Beatrixin doqi performancën e vëllait të saj me plot lot dhe emocione të bukura. Mirpo vëmendjen kryesore kishte mënyra se si Ardit Gjebrea e përshëndeti Arbana Osmanin. Ai thiri shprehjen e saj tipike: "Yje." Arbana reagoi duke qeshur dhe tha: "Ardit, mirëmbrëma yjet e festivalit." Ardit ndërkohë, Arbana të përshëndesi me yjet e pallatit të koncerteve. Yje, një duar trokitje. Faleminderit yje. Salla plot me yje sonte, ka thënë moderatorja dhe njëkohësisht mike e ngushtë e Arbana Osmanit, Gjemi Shehu.